No máximo, mas um processo bem. Çu bëk jo se ndrim. Femër, je lumtur që dekim nga të shtëpisë time për treg? Po po, me si po pres shpirt. Ikim. Çana. Bukurosh. Ulroni. Papi! Si e, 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 Bravo, alo. Oh, shpirtin vetë, ore. Të pëlqeu shpirt? Shumë. Mami të lumshin duart dhe kishe qarë drekën. Unë them t'ikim tani. Pse? Të kishim ngrënë ajo mbërësirë. Po unë s'kam bërë e mbërësirë sot. Kam një qikalv që dje që e mora në baki. E shumë e mirë. Halv, fantastike! Nxire! Halva mbas buke është i... Ajo mbas luftë, ore. Hm? Super halv! Do ikim të ne? Qarë fletë, moj? Po gjithë të e në këtu për të larë? E në t'i lajun. Jo, t'ludem. E në t'i lajun. Këm gull. Se vrimë në një. Qa është këmë ote? Un, dos, tres, rapido, bailante, Maria. Un, dos, tres, E në t'i keni të lara, të shplara i keni dzidz. Qa të bëndar? E mbyllim të shi se vajti shumë vonë. Të drejt ke, robit i duhet 8 deri në 10 orë gjumë që të rigjenerohet komplet, kështu që lani dhëmbët edhe ikni pini frinë. Që preseli mirë juve. Të lute, vishni pizamat edhe ikni frinë gjumë. Shtem, natën e mirë edhe gjumin e ëmbël. Do ikim tani? Shhh! Me zi vjetëm. Rim, shojmë në e fit, pim në e gotë vesh, ngrotë është, mi dea në kemi. Unë po e ki për shpi. Eva, me ndonë, që do bëjmë këtu, pa ty? He, Eva, Eva! Më mëgjes! Që shu këtë? Mirë fjetë të. Shumë vapë shpërë.